Situata këtu në Karbunar për shkak të prurjeve të mëdha që ka pasur lunja, punojësit e ndërmarrjes pasurisë publike së bashku me mjetet janë në terren për të bërë zhbllokimin e urave, në mënyrë që të gjithë këto prurje që janë mbi kapacitetet mos të krijojnë bllokime dhe të vazhdojnë me mbytyjet e oborreve të banesave apo me tokave të qytetarëve. Aktualisht në gjithë territorin e Bashkisë Lushnjë ne jemi në mbikëqyrje të situatës, të gjithë grupet e emergjencave janë në terren. Pak problematik kemi me prurjet e lunjës, aktualisht një grup pune është në Qerret dhe një grup tjetër në Barbullinj. Në pjesën tjetër të territorit deri tani nuk kemi raportime për problematika nga kjo situatë rreshësh. Ne do vazhdojmë ta mbajmë në mbikëqyrje në mënyrë që të mos krijohet asnjë situatë emergjente për qytetarët tanë. Aktualisht vetëm prezencë ujë në oborret e banesave, këtu ku ne ndodhemi tani, por në banesa, brenda banesave nuk ka pasur, por vetëm thjesht në oborrin e objekteve që janë pranë lunjës së Karbunarës. Hajde, marrë pra.